Shikuesve të nderuar të mediumit Fol Drejt, jemi këtu me emision në radhës Muhabet me Arditin, ku i ftuari sotëm është krye trajneri i përfaçësues së Kosovës U15 në futboll Ilir Nalboni. Ilir, falënderoj shumë që gjetë kohë e erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Ndër të tjera jeni edhe ish futbollist, keni luajtur në Kosovë, në Shqipëri e në vende tjera evropiane. Qysh po e sheni futbollin në krahasim me gjeneratën e juaj? Me futbollin që bëhet sot, pasi dihet se ka shumë më shumë investim sot se sa atëherë. Thënë të drejtën, futbolli kohën kur kam zhvilluar ndeshje bashkë me kolegët e mi, ka qenë ndryshe, duke ditur se në atë kohë do të thotë futbolli kosovar nuk ka qenë i pranuar në UEFA dhe FIFA. Kështu që tash është diçka krejt ndryshe, është më mirë, është pozitive, gjë që edhe Federata e Futbollit ka punuar mjaft në ndërtimin e stadiumit, do të thotë secili qytet i Kosovës ka do të thotë stadiume ndihmëse me barje artificial edhe ato natyral. Sigurisht ta vijnë punë hala, vijnë punë sepse futbolli tan do të thotë investime çdo herë. Në atë kohën time do të thotë futbolli ka qenë cilësi nuk diskutohet, por tash është hala më mirë sepse dihet motivi i secilit futbollist, dihet secilit klub, secilit president që udhëheq klubin që marrja pjesë në Europë me kualifikime atëherë është një disponim ndryshe edhe një motiv shtesë. Keni luajtur përveç Kosovës, Shqipërisë, edhe në Norvegji, edhe në Hungari. Gjithashtu tash edhe si trajner besoj që keni lëvizë. A janë dallimet shumë mëdha mes futbollit që bëhet në Kosovë edhe kushteve që janë Kosovë me shtetet perëndimore apo me kohën janë shkrinjë këto dallime? Domethënë infrastruktura është shumë e mirë tash. Sigurisht që kushtet në jashtë shtetit janë shumë të mira, në pa diskutim. Ne jemi në hapin e dur, duke u nisur fakti se prapë për thëmë Federata e Futbolit ka bo një punë mjaftë mirë. Pse po e thëmë këtë, sepse ne si komtare e grupë moshove të reja dhe të ekipit, por nuk kemi pas stadium adekuat se ku të stërvitit komtare, kurse tash është kompleksi nacionali Hajvalis, të cilin i ka 3 stadiume dhe prapë dhe të mbaronë akoma. Kështu që është një kompleks shumë i mirë për që na shërben neve kombëtarëve zinxhir. Gjithashtu është edhe objekti i cili ka hapësinë për fjetjen edhe për ushqyeshmërinë e futbollistave që është frytëzojmë natë. Kjo është një plus shumë i madh. Pjesa tjetër do të thotë ajo në kushtet hala më të mira jashtë shtetit apo të na. Ne ju e dini që jemi vend i varfër dhe secili futbollist ka probleme financiare në shtëpinë e vet. Ne un për çdo ditë ballafaqohem me këtë punë dhe i shoh futbollistët se si të paktën si ushqejnë, çfarë këpucë mbathin dhe çfarë pagesa kryjnë ata gjatë jetës së tyre. Janë për të ardhur keq sepse një futbollist nuk ushqehet mirë. Aty këtu ndonjë futbollist aty shikoj kushtet e mira, i ka edhe këpucët e mira për futboll, që është domethënë një mangësi shumë e madhe për vazhdimsimin e karrierës. Dhe sigurisht që kjo ndikon mjaft shumë në tek ne, kurse jashtë shtetit nuk e ke këto probleme sepse vetë klubi ti siguron aty ku stërvitet, edhe pjesën tjetër të them ushqyeshmëria nuk diskutohet atje. Kështu që ne kemi probleme qysh në fillim, por me gjithë atë po ja dalim edhe me këto kushte. Po, është një fazë ndjeshme mosha 13, 14, 15 vjeçore, do të thonë është puberteti që atëherë, ka ndrim edhe në hormone, sa është fazë shumë ndjeshme kështu. A është e vështirë më u morë me këtë grup mosh? Është me të drejtën është shumë e vështirë, me gjithë atë, bashkë me stafin e komtarës, ne për çdo vit në ndrojë gjenerata, ju e dini, edhe po përballem me kësi farloj gjenerate, kësi farloj fëmijëve të cilët janë të papam. Mund të thëmë në këtë gjunë popullore të papam, vetë arsye sepse e cika dhe ma përpara duhet mjaftirim gati ne si trener, të kemi disiplinë maksimale, të jemi edhe të njëjtën kohë përveç trener edhe edukator edhe psikolog, sepse si që jemi ne dy këtu, edhe futbolistët individualisht duhet mi marë, bisedojmë veti me ta, ti tregojnë hallet e tyre, problematikat në shkollë që kanë apo edhe në familje, sepse ju e dini që ndoshta një futbollist shumë i mirë, cilësor,
është po një ndeshje zhvillon mirë, kurse 2-3 ndeshje mi zhvillon keq, atyre ka diçka të bëj me mos koncentrimin e ti njëtë private. Kështu që po duhet me bisedu, mi nejtë gati këtë në fëmive. Po, a kanë diku këtu rrjetet sociale, për shembull TikTok, aplikacione tjera që zakonisht mbi 90% sipas ulëmtimeve i kanë i posedojnë grup moshat 14-15 vjeç. Sigurisht kanë ndikuar mjaft keq, sepse fëmijët do të thotë materialet e futbollit i marrin shumë hazën nëpërmes telefonit, atë mendojnë që nëpërmes telefonit bëhet të futbollist i mirë. Kështu që gabimi kryesor është ky. E para, e dyta është që mos stërvitja nëpër klubet e tyre jo mjaftueshëm edhe mos serioziteti i tyre po ndikon tek ne kur po vinte kombëtarja, po bojnë një paraqitje të mirë dhe jo të mirë. Pse e them këtë? Sepse nuk po ja bojnë hyzmitin sa duhet në seancat stërvitore. Jo me fajin e trenerit tënë, po vetë fajin e tënë. Pse ndodh kjo? Se cilin klub në Kosovë, edhe në përshkulla private, që kanë treneri nuk mundet mu marrë me 40 vete ose 50 vete me një seancë stërvitore, dhe ti mi plëcu ato mangësi ti si futbolist që ki. Atëherë, qka duhet me ndodh? Ne ja u japim plan programin këtu në fëmijëve, edhe këta me stërvit për çdo ditë, sepse futbolli është për çdo ditë, nëse don me arritë nivelin kombëtar. Për ndryshën, nëse don me luajt vetëm klub, atëherë ti ushton 2 herë apo 3 herë, jo, dhe mjafton me kaq. Nëse don me arrit nivelin edhe marr me luajt kombëtare, duhesh për çdo ditë stërvitje, jo me këshir klubin, po duhet edhe në klub, po edhe vetëm. 2 herë në ditë, pse jo? Ju dini që mosha jame edhe suksesit që kam arritur në karrierën time sportive, do të thotë kanë qenë përgatitja fizike maksimale. 2 herë në ditë kam ushtruar vetë. Çdo ditë, një herë vetë, një herë me klub, do të thotë deri në ditën e hetë. Të premten ka qenë një farë e lloj taktike që kemi punuar me trenerin edhe shtunën ose dielën ka qenë ndeshja. Domethënë gjatë javës ka qenë procesi maksimal i ngarkesës fizike ka ona ime. Kështu që në këtë kohë këta nuk e bojnë. Gjë që është edhe pengesa telefonit që e penalizon një futbollist ri apo kuta dione edhe për këtë arsye nuk ka ngritje cilësisë ne çfarë kërkojmë. A ka faktorë të jashtëm që ndikojnë në performancën e futbollistave, për shembull prindërit, sa luajnë rol prindërit në edukimin e fëmijës ose në frymëzimin, motivimin e tyre, si dhe dihet që kjo grup mosh shkojnë edhe në shkollë, zakonisht janë ose në përfundim të shkollës fillore ose në fillim të shkollës të mesme, sa luajnë rol edhe mësimdhënësit, sidomos ata të edukatës fizike. Prindrit nga një anë bojnë maksimumin se se cili fëmi, se cili prindet dënë fëmi në vetë edhe ka qeftë ja plëcej gjitha kushtet. Gjë që gabim për mendimin tem, sepse ne balafaqohen për çdo ditë. Ja plëcen kushtet, dikush i ka shumë kushtet e mira, i e pa shumë shkollë, i blin këpucat më të mira të futbollit, e trajnon individualisht, domethënë e lasdron këtë formën që ai kur futet në fush, domethënë i harron ato për shka ushtar, domethënë një gabim kryesor. Duhet me lënë fëmin vetëm u zhvillu, me dëshirën të i pa presionin e prindve, për shembull me çu prindi gjithmonë me makinë stërvitje. Neve kur prindi jam nuk më ka qenë në stërvitje, jam shkuar ose me bicikletë ose në kom, domethënë kushtet jo pse si kena pas. Po ai ka thonë nëse dëshiron vazhdo e punën vet. Kështu që çfarë bojnë këta shprindrit, domethënë me makinë që ndër atë për i preti, merr domethënë në një dim si në Kosovë është secili qytet e ka stadiumin gat edhe mundet edhe me bicikletë, me shku po edhe në kom edhe me autobus. Po do të thonë komoditeti shumë i madh. Prindi që ofron fëmijës në këtë rast është shumë problematik se unë e shoh këtu edhe për çata kur djem puna me maksimumin fusha të rëpëdështojmë këto. Qyshë, a ka në mënyrë që i motivan i fmin, për shambull, ose këtë grupë mush, a shikon i video, ose diçka, ose lojt në ndryshme bashk, edhe a i penalizon fmin qëndrimi në telefon, se këm po që në praktik këshyrin shumë edhe videot shkurtra, të futbolist në të famë, shumë shumë Mesis, Ronaldos, Mbappes e tjerë, dhe më thonë, janë pasiv, ka una fizike, po janë aktiv të umënu me frymëzu për ty në kështë në telefon, në ashtë apë më kuptar. Po, me të regu drejten, unë e aplikoj zdo herë, po për kena kohen shumë të shkurt të komtarja, sepse ne futbolistat e grupë moshë, e zdo herë për në androhen, ta shë kemi grupë moshën 2010, edhe koha është shumë e shkurt për me dosh mi majtë në kamp. Momentin, për shembull, kur i mbajmë në kamp edhe kemi fjetin aty, bojmë analizat ndeshjeve që kanë luajtur gjeneratat, për shembull, 2000 noçat. Edhe ja u shpjegojmë se si kanë mu vendosë
thëmë kona taktike, pozicionalisht, e tjera tjera mos të futëm në thëllësi kona e futbolit. Por të pak të në mundohem të edukojmë, thashe dhe më përpare, edukimi dhe të tëtë shumë të ta. Futim ka pjesa individuale pasaj, vinë gjithë futbolistat, atje që i ftojmë ata cilët janë matë mirë. Çka ndodh aty, në ditën e parë flenë, dhe më thonë, gjithë zbashku futbolist dy vetë një dhomë, e hajnë ushqimi i mbash, socializohen, i mësojnë regullat se si duhet mu shtru kreveti, mu ndreç kreveti, dhe më thonë i veti, dhe më thonë elementet bazë na duhet mu marrë me ta qysh me jetu spari. Pastaj futëm edhe në detaje tjera të kona e futbolit se si shkojnë detaje, dhe më thonë, gjithë dojë sen duhet mi auspiku për ata me pas rrugën më atletë. Po, për zgjedhja këtyn e trive, që çysh bëhet? Për zgjedhja e trive do të thotë është që disa kohë, që disa vite, së bashku me kolegun Edman Rugova, të cilët Federata e Futbollit e aplikon, është Elite Youth Development, zhvillimi i trive, do të thotë që është programi UEFA-s, që ne e zbatojmë në për secilin qytet, do të thotë mbledhen futbolistët më të mirë, edhe secili qytet i Kosovës si ka dy selektorë vet, që e bën përzgjedhjen e këtyre futbollistëve më të mirë tënë. Pastaj prej këtyre futbollistëve krijohet një formacion e 20 lojtarë dhe 3 portier. Edhe luajnë këta mes veti, do të thotë qytetet e Kosovës luajnë mes veti, edhe ne si selektor i shikojmë këta futbollist, aty cili është më i mirë futbollist, edhe ne identifikojmë këta futbollist, edhe shembull, bim të një 50 futbollista. I marim këta në selektim, i shtim dhe të të ndeshje, stërvitje, disa ditë me rallë, për mi o jep mundësin hala ma shumë këtëne, sepse ju e dini që këta futbolisti janë shumë tri, edhe kanë mundësi mu dëshmu gjithë dëherë, apo du të mu jep rasti sepse kanë emocioni kur përveshin fanelin e kombëtarës Kosovës. Kështu që si proces kjo është në pika qëkurta që ne i përzjedhim këta futbolisti. Po. Te ona bashkëpunimit, a keni arrit me posë në bashkëpunim e klube qoftë rajonale ose edhe ndërkombëtare kështu, ose me një akademi të futbollit jashtë? Sa i përket bashkëpunimit, ne me secilin kolegë të klubeve të kosovare edhe të regjione, ne bashkëpunojmë, sepse ata na propozojnë futbolista, për shembull cilësor, edhe ne i marrim për shembull në kamp atje edhe selektojmë atë futbollist. Sa i përket jashtë shtetit, do të thotë Federata e Futbollit, çdo 2 herë apo 3 herë vetëm varet pi programit që ju kanë, lëvizin na ose lëvizin në Gjermani, herën para një muaji ishim në Gjermani, tash më zgabosha kemi me lëviz prapë në Zvicër ose në Gjermani. Vitin e kaluar ishim në Amerikë, kemi qenë mile no, do më thonë kështu me romës të i përmendi gjitha, kemi leviz, do të të dhe ata lejtarë futbolista Kosovar që lujnë për shtete jashtë, kanë mundësi edhe të i shojmë nga ofër. Këndërimi atmosferës i vendit, me shkume një vend tjetër, apo ndikon mirë të futbolistët? Është një provojnë veti, sepse është mirë edhe për ta një grupmosh ajo në U15, nuk ka kualifikime, por ka vetëm deshe zhvillimore që uën këto, e cili ka ndë një turnir, apo 3-4 turnir, 2-3 turnira i mbajmë në vetë. Kështu që mendimi jam është duhet halat të kanë këta ndeshje, sepse kur të shkojnë, fatmirësisht tash kur të shkojmë të U17, ata i kanë kualifikimit edhe lypit rezultat maksimal, sepse duhet mu kualifiku. Kështu që ne duhet sa ma shumë ndeshje që këta të jenë përgaditëm për këtë fazën e kualifikimeve. Kështu që kanë emocione, dëmë thonë, kanë frikë, mu paracit ndeshje, me kalimin e kohës sa ma shumë ndeshje, pra për thëmë, aq ma shumë i kalon edhe emocionit edhe të na mu një farforme edhe ata e marim vetën edhe nuk ju do këtë mu bum, apo që pëndohet. Qka du të me posë parasysh një 14-qarë shambull, nëse dënë me u bo futbolist i sukseshëm, pasi që dhjetë që përvet gjumit, a e ko shkullin, e ko futbolin, edhe ko diçka përshamën për jetës ti personalin e aktivitet në shetitit, diçka. A është nështë organizimi kohës njona për sfidëve, më të mdoja që du të me posë një risi, do mështë ashtë që jetë o shumë dinamike? Shumë e vërtet është një problem të ikim vete kjo, sepse unë e cika dhe me përpara. Në qëfë se një futbolist 14 moshës 13-14 veqor, laj logaritet U15, në këtë rast dhe të dënë me arrit nivellet të komtarja unë, gjithë mund e lidi këto, harova të ciki, sepse komtarja dëmë thonë në Kosovës edhe në kryje me
presidentin e kombëtar e federatës, më falni, Agim Ademi, ka bërë një punë jashtëzakonisht, si se ka bërë askush më parë. Secila grup moshe ka trajnerin e vet, stafin e vet, U15, 16, 17, 18, 19, 20 dhe 21. Secili futbolist si, që është i mirë nuk ka ku me shku përveç këtë në gjenerata. Dhe ndonë që se te U15, 16 nuk ke qenë në formën e dunë, ki U17 që. Që se s'ke qenë asë U17, dhe më tonë ki U18, dhe më tonë diri të U21 ki, dhe të komptare që mund është mu dëshmu. Du të dalë të këpytja që ma bone, është fështirë më bo, është sigurisht që është fështirë, sepse une thashe dhe ma përpara. E para është fjetja, është që shmeria kualitative, duhet me qenë pa tjetër, pushimi, pa pushim ti nuk mundesh me logaritë që mundesh me bo, ti mundesh me lujt një ndeshje, po vazhdimësis mundesh me pas. Ndeshje duhet të kesh shumë performancë mirë, sepse treneri logaritë në ty gjitha herë. Kështu që këto tri atë janë faktorët kryesorë që ndikon ushqimi, pushimi, fjetja. Dhe të stërvitja dhe këtu nuk diskutohet, se futbolisti për atë punë është, po këto të janë tre faktorët kryesorë që ndikon të zhvillimi i mirë fillë të një futbolisti. Alun Lal arsimimi i mirë, pasi shumë e kum dëgjush edhe kështë praktik shumë futbolist të kësaj moshës, pretendojnë që ata në tarmen kanë më bo yje, futbolist më dhaja tjere tjere, edhe me një farë forme e lojnë arsimin anash, dhe më nuk angazhohen të ana të detyrat shkollore që i kanë. Është një problematikë në veti, a kanë andra futbolista, se cili këna pas andra, dhe unë kom pas andra, dhe tëtë po të pak të në shkollë nuk kom lënë. Kom vazhdu në stërvitje në për procesit stërvitore në ndeshje, po gjithashtu dhe shkolla. Dhe të dhere është një moshe caktume që një lojtar, një njëri, apo si du shtuj, që dhere në një moshe të 17, 18, 19, kjo është faza e cila një futbolist duhet me da, dhe të thotë edhe detyrat njëtë. Për shembull, nëse do ka ona sportive, duhet me da edhe shkollën, edhe futbollin. Nëse je për futboll, je profesionist, ka marrë një klub, ke shkruar kontratë profesionale, atëherë ti duhet me vazhdu edhe futbollin, po mos me harru edhe shkollën. Do të thotë po shkollë nuk ka asesi, apo ato pyetjen që e bën ti, po ka këtu, do të thotë kena shumë probleme edhe me prind kur e diskutojmë, thotë fëmia nuk po mëson. Ma kalon shkollë, do të vesh futboll, do të vesh futboll, atëherë duhet ne si trener, me marr prindin, edhe fëmin, do të thonë me bëni tre kanç, së bashku me bëni marrveshje mes veti që më vazhdu këto dyat, shkolla dhe futboll, deri në moshë caktuar që edhe përcaktuar ti vet pastaj. Po. Nga jo që keni po si futbollist, po tash edhe si trajner, pasi që është një debat i vazhdueshëm edhe mbut kështu. A është ama shumë dikon talenti apo puna. Zakonisht e morrin shembull Messin, i cili shihet që më shumë ka talent kurse kundërshtorin e tij Ronaldon, rivalin e tij që e ka arrit përmes punës ato suksese që i ka arrit. Cila mendoni që ndikon më shumë te një futbollist i ri? Unë mendimi im është që puna është baza kryesore e një futbollisti, talenti, okay, të ka falë Zoti, diskutohet lu me top mirë, po ti spate përgatitje fizike nuk mund është me shfaqë talentin. Që i bjen, që pa punë, pa stërvitje ditore, nuk mund është me shprej edhe ato. Se ti e merë topin vazhdo në hup, ku je fizikisht dhe tëtë nuk je kërku, sepse ki stagnu. Kurse pjesën tjetër, në që se ti arrit me punë, stërvitesh maksimalisht, e maksimumin stërvitje, edhe je përgatitur, atëherë do të thotë edhe talentin të ki e bart, atëherë nuk diskutohet që ki më kohën futbolisti i shëmbullor, këtë ras, do të thotë puna është baza. No, për asë me dollë të karriera ju si futbolist, për bëjo një pyte për grupë moshën u pasumet, cëllat metoda e praktikën i kështë të stërvitjeve, edhe që ka shenë një suksesin e ju më të madhë, ose një sukses që e keni arrit deri tashmë e këtë grupë moshë? Puna adekuate, ju thashe dhe ma përpara, nuk po kemi kohët, mjaftushëm zëse është shkurt me punu me këta thmi. Ne i marim futbolistat më të mirë të Kosovës. Me këta punojmë sot kena hapsina, dhe të thotë 2-3 ditë punojmë, apë 2 ditë pasaj ilëshojmë, po auz dhe të thotë apet kemi ndë një stërvidja apo ndeshe, dhe të thotë këtu i klasifikojmë.
ata futbolistat që janë cilësor të thotë fazën fillestore që ka ne i ushtrojmë është pozicionimi në fush në përpikat ata ku duhet me qenë. Dhe më thonë, këto nuk e ushtrojnë atje, se na pihasim problemi. Tjetra problemi kryesor pe kemi në përgatitje fizike, shumë të madhe, dhe të thotë futbolistat vinë pa përgatit fizikisht totalisht, një 30% janë mirë, 70% i kena, dhe më thonë edhe sot ishim në ndeshje, dhe më thonë dola i paknoqëm për asaj ndeshje, pavarësisht dhe rezultatet që fitum, po unë si trajner dola i paknoqëm me aspektin fizik. Dhe më thonë këto dy probleme hasim shumë të ndoja, sa herë ndrojët gjenerata. Po duhet edukim vazhdushem, po duhet me oja plan program se si me vazhdu në për klubit tëne edhe për me marat ta veten. Sa i përket ajo mi knoqen me ndeshjet e këtyne, do të thotë jam i knoqen, bashkë me stafin po bëjmë punë shumë të madhe, sepse pimarim ata futbolistat nga zero një farfurme edhe pi zhvillojmë për me kun të grupë musha u gjashme që kolegu Mehmet t'i kënë të hazër, prej kolegu të Mehmet të dalin të kolegu Arbnar, t'i këtë edhe aj, dhe më thonë që thash edhe ma përpara për kualifikimit t'i këtë sa ma gati. Kurse ne për punën që pojmë, jemi shumë knaqën së bashku edhe me kryetarin që kemi diskutu vazhdimisht që jenë atë shumë knaqën me punën që pojmë. Këtë grupë mush ka dhe rivalitet kështë me zveti. A është të vështirë mjë më menagju që rivaliteti ose konkurenca që janë mrena grupë mushës? Në aspektin e komtarës apo në përmes klubeve? Si po mendon? Cila do, ose në përmes klubeve kur të vinë deri te komtarja, po deri te komtarja ku secilin është ta dëshiron me rujt vendin e vet ose me kon më i mirin çat pozicion. Me të thënë drejtë, në përmes klubet ku luajnë mes veti rivaliteti është i mirë fillt sepse dihet se kur ki rivalitet edhe ki edhe cilësi. Po çka ndodh te na është në një që a mu së po mpelqen, është detyrimisht duhet më bo kampion një X klub. Edhe tash i shtim fëthmit në presion. Ti në vend që mi mësu ato detajet që ka ne në interesan, ata dhe më thonë në bojnë presionin për me fitu lojnë. Lujt e mire kesh vish me fitu edhe me marë kupën e me shku në shpe. Edhe me dojnë në Facebook që na u bënem kampion. Kjo në mu nuk mpelqen. Mu mpelqen dhe më thonë vazhdimësia se ti qysh e filan. Me fillu dhe më thonë nga portieri e filan lojnë. Nga mrojtja në mesushe, në sulme dhe edhe nga ona taktike se si e përfundon akcionin. Kurse të ne, e merë portiri, bam, nal, qa, del, e fiton lojen, kur i loja, shkon shpe. Kur shumë a i pregaditën fizikisht e fiton. Kur sështë edhe pse ka teknik, të më dhënë që të jonë mu që më pengojnë, shu që unë shpresaj që do të regulohen, vazhdimësi, që mës tjetë rezultate pikë, referimi kryesore që edhe që u bune kampion, si u bune, këta fundi i funit janë të thmi, edhe këta duhen më zhvillu. Në qëfë se ti nuk i zhvillon këtë mush, kur më zhvillu këta, kur i bojnë 18 vjeta i ka munges elementeve bazë teknike, për shumë të pasimi, të goditja me të trinin e plot, të mësë të hinë detaje. Kjo është dhe më thonë mu që më pengon, a mu pjesën tjetër e zhidhë klubi edhe trajneri atë këse ku shtron. Dhe më thonë mësë mi posë fokus statistikat në një farfurë. Në Angli e kanë kështë, deri moshën 5.000 nuk ka kampion. Lunë, kryet ndeshja i acak edhe vazhdan s'ka pika, s'ka golloverosh dhe më do në lujnë me zveti kundështor ama ku është ideja, zhvillimi e tëne ata përfitojnë atë, na e kundërta na lypin rezultat, ndeshja zdanë me busë politikat e klubit ku ta dihun kjo është ajo pa ka shumë si do shtetë, përshonë Japonia në arsimin fillor deri në klasën nëse nuk abet të pest i ka largu notat komplet përshka këtë kësoj që mos më një dikush ma inferior ose mos më dhonë pas numrave. Shumë e vërtetë, e njëjta është edhe në futboll, që e të mirës është mes me synu më bu kampion me çdo kush, po në përmes lojës futbollit. Kjo është ideja. Ndër të tjera u dhëshni edhe një shkollë, shkollën Arena në Pej. Po. Që so vjetë u dhëshni? Unë prej që kam luajtur në futbollin në NBA, do të thotë 8 vjet. Kam qenë 3 vite zavend trajner, kam udhëheqë edhe ekipin e parë një 6 muaj, pastaj e përfundova atë, sepse nuk patë marrë vesh për diçka, ka ona e financiare, edhe që 7 vite e kam shkollën e futbollit, mirë me grupë mosha të reja, prej moshës 6 dhe 17, bashkë me kolegë,
Kështu që më përgjithësi mirë, në atë kohë në rrasën me punën që përbojmë, me fëmijët që po angazhohen edhe që po kanë dëshirë, kjo është më rëndësi. Po vre që konë një migrim të jashtëm kështu, shumë që vitet e fundit, a u shkuturo numri, a u e karujt një farë balonci, ose nështë adhe ngrit numri të interesundve që janë për futbol që vinë në shkollën, cilë një pjesë adhe jo? Me të regu drejten, kam pas frik, jo frik për nëzansë, apo frik shumë në përgjësi, sepse do të qytetarët, apo gjithandej do të levizin një ashtetit, me gjithatë jo, ka shtim në zonësave, ka edhe nuk ka emigrim një ashtë zakonisht madhë, po të foli për qytetin e Pejës, aty këtu në ka mujtë me levizë, po të mire, është që edhe këta që po levizin, po shkojnë, është mirë, 2-3 muaj e shojnë që nuk është letë edhe atje, do të kthejnë edhe vazhdojnë me detyra shtesi, duhet me bu hala ma shumë për me dash me levizë, po gjithmonë po të flasë ka ona sportive, që futbol i luhet edhe ma fort edhe ja shteti, shu që duhet me bu gati shumë mirë këtu me pregatit, për me dash me shku me luhet atje. Edhe pse ko shambu që kanë përshamë dhe dëndë zhegrova, që këgja një pjesë të jetës ti edhe zhvillimit që futboliste ka kalu në Kosovë. Do më thonë, nuk është Kosova bashkë largë shteteve që janë si Franca, Gjermania, Holanda, Austria e tjera, që një e për futbol? Sigurisht ne shquëm për individualitet, ajo s'diskutohet, duke një qysh në gjudo, kena kolegë Toni Kuken, edhe bisedojmë her pas here, edhe individualista jemi shumë mirë. Kur vinë ka ona grupore, tash po flasim edhe të futbol, ka ona individuale jemi shumë mirë. Kur po bojmë nga ona grupore, po kemi pak probleme, sepse i cekim ato ma përpara, të unisë që nga fillimi e punës, e që duhet me sistemu këta lejtarë, me eduku në këtë moshën e re, edhe për me pasë sukses si grupë. Kështu që individualista jemi shumë të mirë. Ja u kalojmë gjithë, Balkan. Po diskutim këto e di, sepse po flasë prej provojës teme si futbolist edhe si trener, sepse kemi po allat e të deri të kjo moshë. Mas andejna dhe më thonë po kemi probleme në grupë. Kështu që shpresojmë që edhe kjo individuale të delin grupore edhe të kemi sukses edhe të ekipi parë këmëtarë. E përmendë përvojën si futbolist, sa menen që të kanë diku përvoja për në performancën tonë e tash si trener? Me të drejten, unë gjatë karierës time futbolistike kam pas shumë ndrime trajnerve, rreth 40 trajnerë kam ndryshuar gjatë karierës time. Kam marrë të mirat edhe të këqijat, prej tyre do të thonë ato të mirat i aplikoj, kështu të këqijat i kam lënë, kështu që më kanë ndihmuar shumë, edhe kam marrë profesion jashtëzakonisht të madh, edhe ato të mira do të thonë po mundona të kjo grup moshë të aplikoj, edhe ti të edukoj, kjo është detyra jonë. Po, si futbollist që në pjesë sheni si pjesën më të ndritur ose ku jeni kon në kulmin e karrierës tuaj, cilën pjesë kujtoni më mall, kështu kur të kujtoni veten si futbollist aktiv? Me të thonë drejten, unë gëzimin më të madh, do të thotë kur kam lëviz prej Kosovës në atë kohë, flasë, nuk kemi qenë pranuas kur gjo s'kemi pas, prej besës që kam kalu në Hungari, të më thonë kënë shku kontratë profesionale, të më thonë gëzimi më i madh ka qenë aj, sepse ju e dini prej Kosovës me dalja shteti ka qenë shumë shtirë. Prej një ligje amatore me shku të thotë në profesionale është shumë i fështirë, me gjitha të dëshira shumë e modhë dhe ka qenë një gëzimi madhë. Sa i përket e curisë si futbolisti dhe triumfit, do të thotë kem pasë edhe në best pace, kemi fitu kupën, kampionatin, gjithashtu edhe Vllaznit Shkodrës, kam pasë paraqitje shumë të mira, edhe kemi pasë sukses me klubin e Evropë, çdo vit pothuaj se kemi mbarë pjesën kupë UEFA, kështu që ka qenë një ndjenjë shumë e mirë si futbolist, edhe si provojim veti kur kemi dalja në Evropë. Kjo ka qenë, të pëthonë, një periudhë mjaft e mirë. A të dhe në nivelli organizimit dhe nivelli i lojës nështë me Shqipnin të e krahësu, ose me Hungarinë, një cili nuk është largë si territor, do me thonë, pa ka shumë jenat njëtë në geografi? Me të thonë drejten, ne, apet, thëmë, jemi shumë individualista, shumë të mirë, edhe gjithë mund kemi me qenë. Unë shpresoj që të bëjmë i grupë sa ma shpejtë, në se cilin gjerënat edhe po besaj që kemi me pas sukses.
pjesën tjetër do të të folëm se edukimi kjo do të thotë duhet me kuhën e vazhdushme, ushqyshmërie, mëstin dhe toje, shu që do të thonë kë është kjo një farë metode, bazë, cila aplikohet. Ju e dini që unë isha edhe një takim me Franco Foden në thiri gjithë trajnerët edhe shumë mirë të ceki një farë programi që komtore du të filloj prej moshës u 10. Dhe të të kesh planifiku, mu merë shumë mirë, sepse logaritet është gjithë mitë Kosovës, u non logaritet, një thmi i vogël, kure vesh fanelën e komtores prej moshës u 10 vjes, të ndonë qëfar emocioni ka. A i shkon të urit, unë 11, u 12, 13, edhe vinte na u 14. Të ndonë këj kalen 3 vite shumë i vogël, kur vjen atje dhe thot, është i gatshëm për gjithë shka. Shqy që shumë merë mirë, unë është presoj që shumë shpejt dhe të aplikohet kjo, edhe për me pas haloma shumë vazhdimësi dhe cori pozitive. Po, për besoj që është edhe një strategji që praktikohet edhe në shtetet tjera që kanë futbollin më të zhvilluar. Shumë e vërtet, edhe megjithatë trajneri mori iniciativën, do thotë ai plan programin e vet, edhe tha me apliku patjetër këtë, se është mirë për vendin, për Kosovën, për kombëtarën tonë. Futbollin përgjithësi, performancën e djemve tonë përfaqësuese, çish po e sheni, përfaqësuesen e Kosovës, domethënë të rriturit. Unë gjithmonë e kom cekit edhe me për studio televizive, edhe gjithmonë e ceki, pra ne kemi futbollistë shumë cilësor. Trajneri i ri më kalon mbresa shumë të mira, ka aspekte pozitiv, sepse ka një provojë jashtëzakonisht madhe, ka edhe me Austrinë, do të thonë që ka kualifiku, kom pa punën e tina, sepse më pëlqen të përcjelli, shkojnë për stadion e përcjelli, kur ka ndeshje kombëtare a Kosovës, edhe unë takimin që patëm edhe pyta tha, nuk pata shumë ku, pata me Armeninë dhe Hungarinë, nuk pata shumë ku me punu, sigurisht ta shkom ku me punu, edhe po besoj që kemë mja dolë. Unë shpresoj që kemë pasu sukses. E brenda Superligës, kodrat, për shembull Ballkani është disa vite të nëpërfaqësuar në Evropë. A u rrit niveli, pasi që nuk po ka nevojë një futbollist qysh është në kohën e juaj, që përveç futbollit, të doshë me punuar një punë tjetër, është futbollisti ka marrjerë, se çka do të qoftë, tash atë çat breng nuk e ka. Fokusin më në melon 100% në futbol. Tash, shqyqër për zotit që kanë ndryshu gjanat, jenë bo pozitive, ju e dini që tash nuk ka nevoj një futbolist me dalja shtetit, po lunë vend vetë, për shambull, të zojmë, të Balkoni Suarekës, të Drita, të Prishtina, të mështi për të Lapi, e mështi për Mendi, dhe më thoni kanë kushtet financiare. Dhe të thëtë një futbolist, si për si informacioneve, i merë 2.000-3.000 euro në muj, gjithë që është pozitive. Në kohën tonë, ju e dini nuk kena pasë si kushte. Tash, me logarit ka ona financiare, të i knoqën si futbolist, të s'ki nevoj me punu, vetë me e maksimum në fush. A ka cilësi? Po, sigurisht që ka, ori cilësie, shikoni Ballkanin, 3 vjetë kampion, dhe të kanë zirë futbolista, dhe ka shërbërë edhe kombëtarës me futbolista, gjë që është interesume edhe foda për futbolistat Ballkanit, edhe pjesës tjetër, kështu që është ri cilësia nivel, edhe po besoj në vazhdoj kështë. Po e përfundojmë këtu për shkak të kohës, po shpresoj që keni më arrit sukseset shumëta, edhe në grup moshën e ju, po edhe në grup moshat më të mëdha deri te përfaqësuesja jonë profesionale kështu. Faleminderit shumë që gjetë kohë e erdha Ilir. Shumë faleminderit për te, për urime për emisionin edhe suksesin vazhdimësi. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, ishim me kryetrajnerin e përfaqësuesës Kosovës në futboll U15 Ilir Nalboni, me të cilën biseduam kryesisht për këtë grup mosh. Sfidat me cilat po ballafaqohet si dhe cilësit që i ka kjo grup mosh. Deri në emisionin tjetër, mirëmbëjtje.